Mon me ndrru uniformën veç m'ja dhonë Messi kështu m'ja gjujt në publik, se mrena është lejtar i mirë, pe krahasojnë me Messin, po bojnë gabim. Nuk është niveli Messit, nuk është as niveli Cristiano Ronaldos. Është një lejtar i mirë, por që pikërisht për shkak të karakterit që ka, nuk mund me ardh te këta dytë. Njoni është që i ka bo krejt me punë, me. Ky tjetri është super talent i përulun Messi edhe krejt që ka e jep atë energji në fushë, nuk mirret me Deklarata. gjana të kota, me deklarata, me kështu. Është njeri familjar, do me thonë, është që do me thonë shumë për ky tjetri, tashti nuk po du me e ka festu një ditë lindje turpi botës aty. A, po, ai skandali që ishte. A dol një skandal aty. Po është edhe i ri. Po, i ri Nuk është. arsyetohet. Po edhe këta kanë qenë të ri, unë s'kom një, a keni ndigju naj skandal që ka pas Messi? Asnjëherë. Jo. As Cristiano Ronaldo, për shembull, Cristiano Ronaldo ka kalu.